Stina e virozave, por dhe ajo e pushimeve të verës, kanë shtuar rastet me infeksione në sy. Pas sezonit të plazhit, është rritur numri qytetarëve që kërkojnë ndihmë mjekësore tek okulisti. Mjekët thonë që më të prekur janë ata që kanë frekuentuar pishinat, të cilat gjatë verës janë të mbipopulluara dhe mundësia për të marrë infeksione është e lartë. Ato inflamacione që janë specifike, që janë çdo vit prezente, le të themi, në praktikën e përditshme, konjunktivitet bakteriale, alergjike, virale, që vjen sipas ekspozimit në pishina të ndotura ose punoj të ndotur, në ambiente që ka shumë ngarkesë me njerëz që qarkullojnë shumë virus ose shumë mikrobe në qarkullim, higjiena e ulët e larjes së duarve, prekja e objekteve të ndryshme pa pastërtitë. Mjekja okuliste Nora Burda thot se ka trajtuar deri në 15 raste në ditë me infeksion në sy. Shqetësime në disa raste janë të lehta, megjithatë nuk duhen neglizhuar. Nëse ka konjunktivit bakterial, ka sekrecione me ngjyrë të verdhë, ka skuqje të syve, ndjen prezencë trupit të huaj, nëse ka konjunktivit alergjik, shkak nga alergjia, ka endje edem të syve, ka kruajtje, ka lotim, ka fotofobi. Nëse ka viral, ka endje të syve, ka kruarje, ka sekrecione, ka bezi trupit të huaj në sy, mund të dalë ndonjë gjë ndër këtu preaurikulare e dhimbshme. Të prekur nga infeksionet e syrit janë të gjitha grup moshat. Sipas mjekes, më shumë kujdes duhet të tregojnë të vegjlit dhe persona që vuajnë nga sëmundje bashkëshoqëruese, të cilët duhet të paraqiten më njëherë tek mjeku.